shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Jam do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme është shtiguar nga masa ajrore të qëndrueshme. Moti ka qenë me qëllime dhe vrenësira të cilat hera herës kanë qenë deri të dendura. Ndërsa era ka fryrë me drejtim kryesor nga kuadrati jugut, me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond, hera herës përgjatë vijës bregdetare dhe zonave luginore. Era ka fituar shpejtësi deri në 12 metrë për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 2 deri në 3 bal. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 2 deri në 19 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 4 deri në 23 gradë dhe në bregdet nga 7 deri në 21 gradë Celsius. Përse i përket ditës së martë, Shqipëria do të ndikohet nga masa ajrore të paqëndrueshme. Moti parashikohet të jetë me vranësira dhe intervale të shkurtra me diell. Rreshtet e shiut do të jenë prezente që në orët e para të 24 orëshit, fillimisht përgjatë vijës bregdetare dhe më pas ato do të shtrihen edhe në pjesën tjetër të vendit. Hera herës këto rreshtje do të jenë edhe në formën e shtrëngatave afat shkurtër, ndërsa në orët e mbrëmjes rreshtet e shiut do të lokalizohen vetëm në zonat malore të territorit shqiptar. Përse i përket erës, ajo do të frymë drejtim nga juglinja dhe yk perëndimi, me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i ulët, i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 6 deri 14 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 8 deri 18 gradë dhe në bregdet nga 12 deri 18 gradë Celsius. Përse i përket rajonit të Ballkanit, ai do të jetë ndikimin e kushteve atmosferike relativisht të paqëndrueshme. Moti parashikohet të jetë me alternime qëllimesh dhe vranësira, të cilat pritet janë prezente kryesisht përgjatë zonave malore, aty ku edhe do të pasohen nga rreshtet e shiut. Përse i përket kontinentit evropian, masat ajrore të paqëndrueshme do të jenë prezente në ishujt britanik, si edhe në vendet skandinave, gjithashtu edhe në pjesën jugore të gadishullit Apenin. Moti aty parashikohet jetë me vranësira dhe rreshtje shiu. Ndërsa pjesa tjetër e kontinentit do të ndikohet në kushte atmosferike të qëndrueshme, moti parashikohet kryesisht i kthjellët me vranësira të pakta dhe kalendare. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë për takosin.